Mbi 400 miliard lek mendohet të jetë buxheti i vitit 2013, më i madhi në historinë e buxheteve në Shqipëri, i cili do të përfshijë në zërin e tij parsorë rritjen sërish të rrogave të ulta dhe të mesme, rritjen e pensioneve, si dhe vazhdimin e investimeve në vend. Nga ky buxhet, 820.000 familje do të përfitojnë drejt për drejt, ku do të kenë rritje të ardhurave të tyre direkt mujore nga arka e shtetit. Kjo u konfirmua nga kryeministri Berisha, i cili gjatë mbledhjes së tij tha se buxheti do t'ia përgjigjen më të shkëlqyer investimeve që do të jenë të mëdha dhe do të firmosin përfundimisht projektet e mëdha të infrastrukturës, të një infrastrukture moderne për Shqipërinë të zhvilluar. Buxheti parashikon gjithashtu rritjen e rrogave të punonjësve të administratës, të cilët kanë pasur rritjen më të ndjeshme gjatë viteve të kaluara. Destinacionin e parë dhe jetik e kanë rritjen e rrogave dhe pensioneve, një rritje e cila do të ketë përparësi. Rrogat e ulta dhe të mesme do të ecin në filozofinë e ngushtimit të diferencave midis rrogës mesatare dhe rrogës maksimale. Rritja e rrogave dhe pensioneve ka qenë dhe mbetet një nga qëllimet më madhore, por edhe një nga realizimet më të rëndësishme të kësaj qeverie dhe të qeverisë së mëparshme. Ky pra do të jetë buxheti i vitit 2013, theksoi Berisha.